çështje nga SPAK. Ndër të tjera, në detajet e dosjes, ne përmendëm edhe një ish general të ushtrisë shqiptare, zotin Qiriazi, i cili sipas kallëzuesit balla nuk ka pranuar në atë kohë të firmos procedurën e privatizimit, pasi sipas tij ishte jashtëligjshme. Bëri oponencën e tij Maltezi dhe kam një përgjigje nga zoti Qiriazi, duke qenë se nuk është këtu, do jap drejtën, po e lexoj pasi ka drejtën e replikës. Po ndjek emisionin tuaj, u përmenda nga ju për çka un kam bërë lidhur me praktikën institucionale të privatizimit të klubit Partizani. Jam shumë i qetë për atë që kam bërë, si punojnë si shteti në zbatim të ligjeve të tij. Nuk firmosa se për mua ajo procedurë ishte jashtëligjshme. Pronarët e respektoj, cilido qofshin ata, zoti Maltezi nuk e kam akuzuar asnjëherë për korrupsion edhe pse përflitet. Më vjen shumë keq që bëhen shpifje ndaj meje në emisionin tuaj dhe pa prezencën time. Kam qenë punonjës i shtetit, i kam shërbyer atij për 35 vjet, detyra të rëndësishme. S'më kanë interesuar ngjyrat e partive. E ftoj zotrin të çoj akuzën në gjykat për të vënë në drejtësi në vend, për të qetësuar edhe ai vetë, sepse unë jam shumë i qetë. Faleminderit për mirëkuptimin. S'ka dhënë asgjë argumenti pse ishte i paligjshëm, pse ai